Libri sa e vrima hapi një debat të gjërë në Shqipëri që prej publikimit të ti, eftuar në Odën e Poezis në Qendrën Arka, autorja Rita Petro, në një rrugtim bashkëbisedues mbi botimet e saj, tha se nuk e ka pritur gjitha të vrullë reagimesh, më njëherë sa po libri u vlerësua me një çmim. Ka pas edhe vargje të tilla të cilat edhe sot po dalin më në pa, mund të bëhet përsëri zhurmë. Nuk është bërë në atë kohë thar, sepse rrethi i poezisë ka qenë shumë i vogël. Momenti që ty të zgjerohet rrethi me lexuesit, atëherë ndodh kjo dhe atëherë ti përballesh me këtë për të dalë atje të ajo që thatë juve me shoqërinë, si një koncept më të gjerë. Më erdhi shumë e papritur ajo që ndodhi, sepse kam qenë gjithmonë e lirë dhe nuk është se jam luftuar për lirinë time në një mënyrë kaq të fortë, kaq brutale. Kritikat i ka përkthyer në mesazh pozitiv, ndryshe nga shumë autorë që bëjnë të kundërtën. Petro pranon se e ka parë si një formë reklamimi të saj dhe veprës në përgjithësi. Jam nga ato tipat që s'marrin natë absolutisht asnjëri, ka plot njerëz që dhe më kanë sulmuar edhe sot më thonë që më pëlqen ose nuk e kisha lexuar, domethënë. Po edhe ka plot që vazhdojnë edhe nuk e pëlqen ajo s'do të thotë gjë fare. Un them faleminderit o Zot se ndonjëherë shkrimtarët dhe poetët edhe dëshirojnë ndonjëherë këto skandale të tilla, sepse bëhen të lexueshëm, bien si përfaqe dhe bëhesh i lexueshëm. Dhe normal bëhen të lexueshme dhe ato gjëra të cilat kanë hikur në ije dhe kjo do të thonë në një farë mënyre të jep kënaqësi, pse jo. Libri i Vrima është një vëllim poetik me përmbajtje të fortë erotike, por që në 2015-ën fitoi çmim si libri poetik më i mirë. Rita Petro është bashkëautore në 36 tekste shkollore të lëndës së gjuhës dhe të letërsisë shqipe. Ka qenë pjesëmarrëse në disa festivale poetike brenda dhe jashtë vendit, si dhe është përkthyer në disa gjuhë të huaja.